Stadiumi Olimpik I Kievit I rekonstruktuar enkas për të pritur finalen e madhe të kampionatit evropian të vitit 2012, që do zhvillohet në Ukrainë dhe Poloni, është inauguruar të dilën në mbrëmjen nëpërmjet një ceremonie gjigande. Në këtë ceremonie ka marrë fjalën edhe presidenti I Ukrainës Viktor Janukovych, I cili ka deklaruar se rekonstruksioni I këtij stadiumi është një vepër e madhe dhe se ky vend do të jetë një organizator I denjë evropian të vitit të ardhshëm. Punët për modernizimin e këtij impianti kanë nisur që në vitin 2008 dhe kanë kushtuar 585 milion euro. Stadiumi Olimpik I Kievit tashmë do të ketë një kapacitet prej 70.000 tifozësh. Projekti për rikonstruksionin e stadiumit të kryeqytetit Ukrainas kishte rrezikuar të dështonte pas alarmit të dhënë nga UEFA një vit më parë, por ndërhyrja e qeverisë ukrainase ndryshoi gjithçka dhe stadiumi, pavarësisht se u inaugurua 4 muaj me vonesë, është një vepër vërtet e bukur sportive. Gjatë ceremonisë inauguruese të Olimpik Stadium kanë qenë të pranishëm 60.000 tifozë, ndërsa në fund të ceremonisë është mbajtur edhe një koncert 40 minutash nga këngëtarja e njohur kolumbiane Shakira. Ndeshja e parë në stadiumin e rekonstruktuar të Kievit do të jetë sfida miqësore e 11 nëntorit mes Ukrainës dhe Gjermanisë.